bana të cilet ne nuk i kemi në list, mm-hmm. por bana të cilet vërtet mund të ndikojnë në shëndetin e tyre pozitivisht, pozitivisht. Po me qenë se Kosova akoma nuk ka sigurimin shëndetësore, dhe sëmundjet onkologjike janë shumë shtrejta, ne jemi duke bërë më të mirën me kushtet cilët i kemi. Ndërkohë, ajo që ka besoj ju intereson edhe shikuesve është fillimi marrjes së kemioterapisë dhe shumë e rëndësishme është me ditë ndikimin apo efektet anësore, reagimet që ta presin, që mos befasohen. Po, kur është fjala për zorrën e trashë, ne përdorim disa barna, nëse është fjala për mjekim medikamentos. Përdorim disa bana të cilet kanë pak impact në pamjen e jashtme të pacientit, pra për nuk i qesin flokët. Zakonisht ka bëhet terapia që merret për zorrë trashë, pra terapia linjës së parë. Po. Por terapitë e linjeve tjera mund të kenë dot efekte edhe në dukjen fizike dhe ato të cilat manifestohen më shpesh, më së shpeshti te pacienti është që mund të kenë humbje të apetitit, mund të kenë barkëshitje, mund të kenë kapslëk, mund të kenë po vjellje apo mund të kemi edhe shenja tjera të humbjes e elementeve të gjakut, qofshin eritrocitet, leukocitet apo trombocitet, po të cilat janë të menaxhueshme. Dhe të cilat pacientët i kalojnë pa problem. Ne dhe ju rekomandojmë se çfarë duhet të kenë kujdes, çfarë të ushqehen. Po ti të rekomandojmë edhe ta shikuesit. Po edhe çfarë duhet të marrin si masa preventive në mënyrë që ta kalojnë sa më lehtë këtë tretman. Pra zakonisht ne pacientët cilët marrin këto ilaçe për zorrë trashë, i rekomandohet dhe i thuhet që të kenë pak kujdes, jo pak, por shumë kujdes me të ftoft, të mos dalin ambientet të ftofta, të mos konsumojnë ftoft, të kenë kujdes të po mos prekin metale, nëse merren një farë dofar tableta që ne i themi kapecita bin të kenë kujdes me produktet qumshtit, të mos konsumojnë, sidomos kur merren ato, sepse mund zvoglohet efekti i barit dhe mund të kemi efekte anësore, të kenë kujdes me marrjen e disa produkteve, do të edhe salatave të gjelbërta, të kenë kujdes në produkteve të mishit, sidomos skarët të largohen komplet, të kenë kujdes në marrjen e kripës dhe sheqerit, të ulen maksimalisht, dhe të kenë kujdes në përdorimin, zakonisht nëse është fillim, do të menjëherë pas kirurgjisë dhe ka fillu trajtimin onkologjik, në marrjen edhe të ushqimit me pasul, i cili mund të ketë komplikime të krijojë pra disa ndryshime në zorë, në formë kapsllëkut, të cilët do ta kompromitojnë do të edhe funksionin normal të zorës, por të i shtynë këto dhe të mos i përdorin derisa të jenë në një gjendje më të mirë që ne i lejojmë pasaj edhe të vazhdojnë jetën normalisht. E çka i rekomandohet me konsumu? Zakonisht e marrin do të ushqim më shumë pemperime, ushqim edhe bën të përdoret edhe mish i do të jo i fërguar, po i zirë. Qoftë pe gjeldeti, pulës apo peshk, dhe gjellëna të ndryshme të cilat duhet t'i konsumojnë, një që të ketë do të një furnizim normal të organizmit edhe me vitamina, minerale dhe materjet e domozoshme ushqyese. Nëse flasim për terapinë venoze të cilën e marrin gjatë drejtimit onkologjik, a çka duhet kenë pakor parasysh, pakor para marrjes së pasur? Realisht para se me marr terapinë venoze, ne i pyesim pacientët se a kanë pas ndonjëherë reaksion alergjik, a kanë alergji ndonjë bari, edhe i masim disa parametra biokimik laboratorik dhe do të funksionin e zemrës, bëjmë disa ekzaminime në kuptim të mushkrive, të veshkave, kështu me radhë, dhe proporcional me peshën trupore dhe gjatësinë, pra ne në bazë të sipërfaqes trupore ne jepim ilaçin dhe pastaj e monitorojmë gjatë kohës kur ajo merr aty në klinik, dhe pastaj do të jemi në kontakt pak më shpesh dhe i rekomandojmë që nëse çfarë ndonjë ndryshim të lajmërohet me njëherë të ne, sepse mund kemi do të në njëherë edhe barkëshitje pak më të shpeshta, dhe në basë kësaj ne ta përcjellim dhe të i largojmë ose të i minimizojmë këto efekte anësore maksimalisht. Në sa faza zgjatë faza e rrezatimit apo e kimioterapisë? Atëherë kimioterapia standarde, nëse është një sëmundje cila është nuk është në rektum, po është pak më lart, atëherë trajtimi prej stadit 2 deri në stadin 3 zgjatë së paku 6 deri 8 seanca çdo 3 javë. Por kemi edhe forma tjera të mjekimit që mund të japim dot kimioterapi çdo 2 javë për 48 orë, disa terapi pak më agresive. Dhe nëse është stadi i avancuar, ajo mund të zgjat një kohë më të gjatë, pa mund të kalojë edhe viti. Kurse nëse është fjala për rrezatim zorrës trashë pa rektumit, ne mund ta përdorim atë si neoadjuvant, pra si para operacionit ose mbas operacionit, dhe standard mjekim është dikun 5 javë ditë pune, gjatë cilës kohë pacienti për 5 minuta çdo ditë përposhtun e diell do të kryejë rrezatim
dhe kryen këtë shërbim dhe formë të mjekimit. Dhe me thonë, a bëhet kjo në kombinim nëse... Me ilaqe, po bëhet në kombinim me ilaqe, mjekimi fillon nëse është bë operacion spaku 4 javë pas operacionit. 4 javë pas operacionit. 3 din 4 javë, okay. Po 4 javë është ajo optimale, edhe ose nëse ka do një ndryshim mund të shtyhet, apo? Mund të shtyhet edhe ma shumë, nëse ka probleme do të shëndetësore nuk është rikuperu, por edhe mund të ketë ndonjëherë edhe kemi pas të dhëtë probleme edhe teknike të cilët na kanë detyru që pacientët në shtapak, po kur është bo intervenim kirurgjik, atër është pak ma e leta sa rastët kur ka nevojve që të kryjnë një formë të mjekimit me reze. Më interesoj shumë sepse fakti që kjo sëmundje është shprehje të moshat më të shtyera le themi, zakonisht kanë edhe sëmundje tjera shoqëruese siç është kolesteroli ose hipertensioni ose diabeti. Sa janë këto po ashtu pengesë? Realisht komorbiditetet kanë probleme edhe në shëndetin e pacientit, po edhe në formën e mjekimit që ne e bëjmë, por në bashkëpunim me mjekët, do të me fëmijëve përkase edhe me pacientin ne i menaxhojmë. Dhe kemi raste shpesh, do të thotë edhe pse ka diabet, sëmundje sheqerit ose ka probleme kardiake, apo ka sëmundje të mushkimit, ai vazhdon mjekimin onkologjik. Ne kemi raste kur pacienti është drejtman në dializë dhe prapse prap vazhdon mjekimin onkologjik ditë cilët nuk merr. Po mirë po ja e bëjmë një dozim më të saktë, proporcional me sëmundjen dhe proporcional me gjendjen e pacientit dhe parametrave fiziologjik të cilët lejojnë që këto barna të përdorën. Në rrasë se një smundje t'il diagnostikohet gjatë një 7 zanis? Nëse diagnostikohet gjatë 7 zanis, varët cilën kohë 7 zanis diagnostikohet, qëfar gjendje është pacienti, por ne ato që rekomandojmë është që nëse është ka fundi, ne tentojmë që t'arrujmë edhe frytin edhe nanën, që të lindë, dhe tek pastaj të bën do të ndryshimet, me qenë se smundja zorës trash ju thash, unë ka kohë për më zhvillu dhe me u qfaq. Problemi më i madh është e kanceri i gjirit, kur kemi pas raste ne që një nan, e cila ka mbetë 7 zanë, një femër ka mbetë 7 zanë, do të mujnë 6-7 zanis, ju kanë qfaq shenjat në gjirë në njërë fulminante, sepse ka pas sasi të mbatë hormoneve të cilat e kanë nëzit që smundja zhvillohet më shpejt, por edhe ato raste 2-3 sa kanë qenë, do të ne kemi rekomandu dhe femrat kanë lindë fëmijët e vetë dhe pas e kanë vazhdu mjekimin onkologjik. Me trajtimin standard me ilaqe, me rezatim apo dhe me operacion. Ndërkohë, e di që kjo pyetje mund të jetë pak shqetësimi të gjithëve atyre që po na dëgjojnë, por me që i përmende dhe i shpjegove shumë detajisht që ka raste varësisht për zhvillimit të smundjes që fillimisht intervenohet me intervenim kirurgjik, pastaj me mjekim onkologjik, por ka raste edhe kundërta. Tash cilat prej këtyre janë më të rënda? Standardi mjekimit është nëse është tumor i zorrës trash i rektumit, edhe nëse në parametra të tjerë lejojnë, do të është që të bëhet mjekim onkologjik sparit. Pra, do të rektumi, zora, trash pjesa e fundit, pra pjesa e fundit e rektumit të bëhet mjekim me rezatim dhe me ilaqe, për post në rastet kur gjendja pacientit nuk lejon dhe kërkon që të bëhet një intervenim emergjent kirurgjikal për shkak të largimit të asaj pengese cila ka sjell dete e fryja zorës e kështu me radhë. Për ndryshe raste të tjera, pra të rektumit duhet të bëhet mjekim onkologjik dhe pastaj të vazhdohet me kirurgji, apo nëse është fjala për lokalizime të tjera zorës trash, atëherë para, nëse sundja është e lokalizuar, të bëhet intervenimi kirurgjik dhe pastaj të vazhdohet me mjekim onkologjik. Domethënë nuk ka të bëjë që ta ikim edhe atë shqetësim. Jo, te rektumi është standard of care, tash do të thotë që të bëhet fillimisht rrezatim.